socialiste dhe hapja e saj, edhe kryeministri ka përmendur dje gjatë asamblesë së Partisë Socialiste që kjo e fundit ka nevojë të hapet. Nëse ndalemi pak tu, çdo të thotë, nëse citoj, rikthimi atyre që shpesh quhen xhaketa të vjetra. Ka një element që shpesher ku bëhen ndryshime, disa prej atyre që kanë kontribute më shumë ndërvite në Partinë Socialiste, kontribute të veçanta, jo vetëm për shkak të eksperiencës, po ashtu edhe për pjesë e tyre profesionale, i ka lënë vendin më të rinjve për të patur mundësi dhe ta për të treguar dhe për të ofruar në Partinë Socialiste ide dhe tyre energjinë e tyre. Në këta aspekt, ajo që tregohet për, ose më saktë aty ku synohet, është që të kemi një kombinim shumë të mirë ndërmjet atyre që janë njerëzit me eksperiencë të gjatë në Partinë Socialiste dhe pashu dhe energjisë të trinjve. Unë mendoj që është një nga kombinimet më perfekte dhe kombinimi fitues, jo vetëm për kundrejt asaj që është Partia Socialiste në vetvete dhe mandateve qeverisës e që ka pasur, por për kundrejt qytetarve. Një Parti Socialiste më e hapur do të thotë të rinj të reja që i gjejnë veten dhe nuk e kanë këtë për shkak të moshës, po të rinj të reja për shkak kontributit apo pjesëmarrjes në forcat politike, që i gjejnë veten në një shtëpi të madhe, një shtëpi që ka diskutime, ka debate, por që prevalon ajo që thash pak më parë që është përgjegjësia më e lartë që na kanë dhënë ndonjëherë qytetarët shqiptar për të përgjigjur pritshmërisë së tyre dhe pritshmëritë në një vend si Shqipëria që ka gati 30 vite tranzicion, tashmë janë shumë të larta. Kështu që po aq do duhet janë sforcat tona për të arritur që të përgjigjemi pritshmërisë së tyre. E kuptoj. Zonja Gjula Meti, sa statutore është ndërprerja e mandateve të krerëve të degëve të partisë dhe cili është qëllimi i kësaj vendimarrje? Atëherë thash pak më parë. Ne jemi në një mandat të tretë që do të thotë që do duhet edhe që partia të përgjigjet gjitha sfidave të momentit. Ndërprerja e mandatit të tyre ka të bëjë me atë që tham pak më parë, të hapjes së Partisë Socialiste dhe krijimit të mundësive dhe të tjerëve që plotësojnë kriteret statutore për të propozuar, për të zgjedhur në krye të strukturave të Partisë Socialiste në nivelet e bashkive, pra të degëve të bashkive në 61 bashkitë vendit. Dhe jo vetëm, më pas do të vijojmë ato që janë në të gjitha nivelet për të arritur që ne të kemi përfaqësimin më të lartë dhe njerëzit me integritetin më të lartë profesional dhe jo vetëm dhe partiak, qytetar, për të arritur që Partia Socialiste të jetë pikërisht familja ku të gjithë e gjenë vete dhe që mendimet e tyre janë shumë të vlerësuara. E kuptoj. Do duhet